Edhe u dashke shpesher me vrapu. Pastaj kum pos rast që ju mdesh në nëjq. Cilët më kanë të meru në një farë mënyre dhe më, në atë rast nuk e arrej kur. Dhe me sa nuk ishe dash me kësy atë koha? Jo atë, ajo koha që shmo këthy më takun në gjërat e tila të ashpra. Kur kam diplomu? Qëfar momenti është kanë, që shë mba në mend, kush ka qenë me ty kur ke diplomu? Kanë qenë vlau, baba, motra, të tërkushë. Që shke ka lukë shtë në shkollë të mesme, ke pas që që një në mirë? Që që një në mirë, e kem pas shumë, na e kena një mundja unë tjetë të farët. A ka ta shdalimin këtë koha, pëshe dalimin heqë prej atër? Shumë dalimin, nësë kena gudzohet një do profesorit për pare shumë me pi kafe heqë. Jenë me i muzatet me zë pas klasë. E qëfar mesajë kështë pas ta shpërinin? Përinin kështë dhonë mesajë me nejtë venin e vetë me mësue sa ma shumë se edhe këtu ko vesh ma mirë është. U jëmë konë jashtë, një kohë e di që është edhe jashtë. Kur ma mirë se si të nuk është.